Miq dhe armiq, mirëmbrëma. Sot kam një njëri shumë specifik të ftuar në studio. Është një dashamirës jo vetëm i këtij emisioni, por edhe i këtij televizioni. Kam të ftuar në studio zotin Qerim Serianaj, i cili ka qenë një xhenier me shumë përvojë në ndërtimin e shumë veprave të rëndësishme në Shqipërinë e shkuar të para viteve 90. Komandant, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Edhe shumë kënaqësi që na ndjek. Që nga emisioni që kishte të bënte me Hekurudhën me lokomotivat shqiptare, kështu më the para po, se ty. Po. Mirë, është kënaqësi shumë për mua dhe për këtë emision që kemi ndjekës të vazhdueshëm. Edhe unë ju faleminderit shumë mirë për këtë televizion. Është televizioni jon në familje. Ashtu ë? Po. Faleminderit. Dhe në shoqërinë tonë. Është ndjekur, po. Përveç këtij asnjë tjetër si ky. Tani ke ardhur edhe në këtë televizion, ke ardhur në këtë emision, dhe imagjinoj se çfarë do të thonë edhe kolegët edhe njerëzit afër. Faleminderit juve një herë. Por para se të flasim për atë objekt, unë kam diçka për të thënë për atë objekt, sepse ai është folur shumë, ju është bunkeri e verit. Jo është i bërës politike, jo i komitet qëndror, i kuvëndit. Shumë fjallë janë folur për atë. Por e vërteta është ndryshe. A i vend komand, bunker ardi që është... Njëshi. Njëshi, tani. A i është vend komand për këshillin e mbrojtjes dhe për shtabin e përgjithshëm të ushtrisë. Dhe për shtabin e përgjithshëm të ushtrisë. Qartë. Për Enverin është e vërtet, sa i ka pasur një si komandant i përgjithshëm që ishte i forcëve të armatosura, kishte një dhomë. Po. Një zyrë, mund të themi. Po. Një hapësirë të hapësir të këtij objekti. Për të për të objektit. Kështu që ato gojit që flisin jo ande po këtej, nuk janë... Të gjithë, Enveria ishte shefi shtabit në atë kohë? Jo, ishte komandant i përgjithshëm. Ishte komandant i përgjithshëm. I ushtris. Tani të gjitha bunkerët dhe strehimet të Enverit ishin se po, si tani ato ishin të popullit. Po. I kishte bërë populli edhe me fuqin e popullit. Me... Si e njihnit ju komandant bunkart njëshin? Qa termi keni pasur? Paras, a i ka qenë objekti në përgjithsi ka qenë 07-a. 07-a? 07-a. Është projektuar nga Instituti Ushtarak i Ushtris. I Ushtris. Që sot është një ekzistencë? Sot ka qenë bile, drejtor ka qenë Abedin Galanji, inxinjer, Abedin Galanji, a i ka qenë drejtor. Gjirokastrit. E ka gjendet, ka pasur edhe tjerë, pasur ndaj. Kam punuar, po para se të bëhet bunker arti një, është dhënë detyrë batalionit të sigurimit, po? Me komandant Diko Zeqën, po? Që më datën 13 qeshorë të vitit 1971, po? Jemi shkëputur sepse komanda e batalionit ka qenë në Laprak. Qartë. Dhe nga Lapraka, kjo këtu komandante? Po, kjo është vendi juaj i punës, si thua? Vendi ku kemi qenë në Laprak. Vendi ku keni qenë në Laprak. Në Laprak. Janë gazerma këto, çfarë janë? Po, ato ka qenë gazerma që kishte bërë italiani. Italiani, po prandaj ju pyeta se gazerma që ka bërë italiani. Ka qenë ato. Kur nisi specifikisht ndërtimi i bunkart njëshit, ose i objektit 07. Para se të vim të bunker arti, po? Ne kemi bërë tunelet e batalionit, që është strehuar njëherë batalioni, në tunel, brënda e fjetje. Po atje? Fjetje, jo të bunker arti lartë. Ku? Më poshtë. Më poshtë. Më poshtë. Sot është repartu shtarak. Po, që është e mbyllur, po, nuk shkodot. Është repartu shtarak. Do më thënë, aji që njët si reparti Diko Zeqës? Aji është, në fillim, aji është bërë. Qartë, të kuptohë. Në basi është bërë aji? Po. Ne në e shtuar dhe 100 shtarë të tjerë për të filluar objektin bunkart. 07. Bunkart njëshin. Basi kemi mbaruar objektin tonë.
të u futur ushtarët në strehim. Po. Kuzhinë, mensë, të gjitha gjërat. Çfarë i duheshin, janë futur në tunel. Sa ushtar ishin që... Ne kemi pasur në batalion rreth 300 ushtar, që kemi punuar. Intensivisht. Por na erdhen edhe 100 ushtar të tjerë për bunker artin. Njëshin. Bunker artin. Do me thënë 400 ushtar kanë punuar. Rreth 400 ushtar. 400 ushtar kanë punuar gati për 3-4 muaj. 3-4 muaj. 3-4 muaj. Betonimin. Po. E këti obi ne si batalion kemi bërhapjen. Qartë. Gjenius. Batalion i sigurimit. I sigurimit. Ka bërhapjen e këti objekti. Kurse betonimin e ka bër një repart tjetër, Milë të Kosova. A ishte më i madh të nga batalioni, ishte i regjiment, kishte forcat të specializuara, kurse përsa i përket ndërlidhjes për çfarë kishte tjetër ajrim, për mbrojtje, dyer, një tjetër blinduar, i ka bërë ndreko qela. Po edhe ky një repart më vete. Por merresh me këto. Një inxhinier i talentuar edhe ky, ai i ka bërë. Si u erdhi lajmi, komandant, që do merreshit me këtë punë? Në u dha detyrë. U dha detyrë? Në u dha detyrë, batalionin sigurimi do të hapin këtë objekt, edhe u hapën. U hapë kjo objekt, punonin ushtarët si bleta punonin, çdo grup përbesh nga 8 veta. Me tre turne? Me tre turne, pa pushim fare. E pa disuti shumë. Fare pa pushim. 8 veta. Ishin. Punonin. Ju, gjenierët, keni bërë gryerjen e malit, ë? Ne kemi bërë vetëm gryerjen e këti objekti. Po. Kurse, përsa i përket betonimit të objektit ton, ki u futur u shtarë dhe një ditë, kemi bërë gërmim, betonim, gjitha. Në më bërë. Kure nisët punën, ishe dimër, verë? Ka qenë 13 qeshorit të 71-shit. 71-shit, 13 qeshor, verë. Verë. Si ishte përbërja e tokës? Dhe a do ndërtohesh diku tjetër si objekt? Urdhëro. A do ndërtohesh, ishte planifikuar për të ndërtuar diku tjetër apo specifikisht atje? Fjalë flisnin sepse do ndërtohesh, fal. Fjalë ishin këto, ne nuk dim saktësisht se ishte e vërtet apo nuk ishte e vërtet. Do të ndërtohesh nga universiteti, edhe deri në Palatin e Brigadave. Do më thënë në pjesën e pasme të universitetit. Pa tjetër. Po këto ishin muhabete që ne nuk i dinim. Ishte e vërtet apo nuk ishte e vërtet. Po një ditë prej ditës ne u gëdhim për që kjo objekt që është sot. Po. Kjo bunker arti. Atje u bënë punimet njërë tjetërën, sepse atje ishte edhe një... Ka qenë më përpara, nga dy gazermat ushtri sigurisht edhe këto ishin, do të në vëndi ishte i kontroluar, i piketuar, edhe vëndos që të bësh atje. Qartë. Për daljen e objektit, që i funizohet tani, që vjen rruga nga Fadilë, Shega jo, edhe del në bunkër në artë, ka qenë objekti 04 që uet aty edhe po të akeshe edhe në Fletushk. Po të dashojnë. Eshtë projekti, sepse do ishte bërë, kërë që bunker arti, do ishte bërë drejt për drejt dhe kalon të më tanë për të dalë në dajtë. Qartë, jo anash. Jo anash, jo anash. Mi po nuk u bë ajo, dhe po të ashtë koqë, nuk e ditë tani, nuk e ditë tani, eshtë një hapje vogullë atje që është bërë, do më thëmë, drejt për drejt tunelit, që do kalon të rruga dhe andi do të vinte. Nga dajti. Nga dajti. Ishte më e sigur të ndaj. Po shumë e sigur të edhe maskuar. Edhe maskuar, pa tjetër. Nuk ishte goditje. Se është futësh direkt edhe kalonjë ma tanë. Unë kur kam shkuar për ta parë, për herë të parë, bunkar të njëshin, pra objektin 07 në termë të tue, përveç se kur dola nga objektin dhe që kisha shumë fëtot brënda, ishte verë. Po është gati 16 gradë. 16 gradë, po. Është fëtot. Kam qarë.
Kur dola nga objekti, jam ndirë shumë keq. Kisha pësova një lloj traume njerëzore, të tipit që sa mirë që e kemi atë vepër, që e kemi ndërtuar, po sa keq për popullin që nuk kishte të hante dhe ja. Investimet bëheshin për këtë gjë. Dhe ka menduar, pra, nuk e kisha parë, përveç se në ekran kur doli lajmi dhe u bëra shumë kurioztar, kisha menduar vetë që në objekt nuk do të hyje në pjesë të trupit. Pra, ne hymë, si të thuash këtu, tek ajo. Oh. Gjithmonë mendoja që do kishe një hyrje të drejtë, kështu si shtoni ju, nga Diko Zeqo, për shumë, nga jo fusha e madhe, që do ishte një hyrje e qetë, po gigande dhe e fortë, njësoj si që në Porto Palermo, okay. Që hyrë nga ana njerëzore brënda në tunel, dhe kam pasur një pikpytje dhe një pytje që kjo duhet të nëzjeri diku në dajtë. Êshtë ajo që thoni ju? Po. Pra ndaj të saktësova. Ajo ishte, po nuk u bë për arsye, sepse mbrapa në kodër, po të ipsh lartë dhe të shikosh poshtë. Është gremin. Është shumë gremin. Gremin nuk mund të bëjë. Është një lloj. Nuk është një lloj. Duhet pa tjetër në atë nivel, që është objekti, po të diri në atë nivel, ishte minus 20 ose 30 metrë poshtë. Është shumë. Do të duhesh një urë që të kalonje në këtë breg, në bregun tjetër. Por ishte dy. Nuk ishte një, se një mund të realizosh një. Me gjitha të, nuk ishte e përshtatshme. Dhe ajo pjesë u mbyll, jo u mbyll, po nuk u punua fare. Dhe u hapë kë segmenti tjetër. Dhe këte quajtë më objekti 04. 04. Në përgjithësi, që është 07. Ishte e vështirë toka, komandant? E vështirë. Ne punonim me mjete primitive. Të tipit? Tipit nuk di që të them, për këte sepse turjela me dorë, me dorë, turjela, e që ponë, tani në fuqim dinamitin, më së dajnë plasje, i me kërroca, në sajnëzin më jashtë, i me të skreperi edhe që dhe diku, në një distancë rrët 300 metra, 400 metra, këto grumullimin të dhe jo të një në tjetër. Ushtarë kanë heqër. Po, përbërja e tokës është... E shtufë, por, për fatë, për fatë, të kinemaja, që është e mërtuar, tanim nuk e dije që është e mërtuar ajo. Po, kinemaja i thonit ju në fillim, e? Ajo ishte kinema. Po. Ati ka dal një shtufë i bardhë, i fortë. Më i fortë... Se gjithë të rëthimi dhe... A i dhe objekti poshtë, që është bërë një objekt shumë më i madhë, që është batalioni tani. A nuk e di që është tani, nuk e di që atë them. Pra të e... është fati që atje dodi shtuf i barë. Dhe gërmimi ati ka qenë 9 metrë 30 cm. E mbaj më tani, sepse kur ka ardhë shef shtavit përgjishëm, jasë e kohë General Petri Dume, ka ju me kalin e ti, me Charlin. Me Charlin e Bardh? Me Charlin e Bardh ka hyrë në tunel. Dhe komandant atje ka qenë Hyso Ismaili dhe një Gjorgji Koqi, një oficer, nuk di që të them, i shkëllqyër. Gjorgji ne përdorim në vëndet nga më të vështirat. Gjorgji sposton dhe ushtarët dhe punon dhe vetë Gjorgji, ku ishte materiali ose pjesë tunelit të rrezikshme. Formacioni ishte të Gjorgji pëson dhe ushtarët dhe punon dhe vetë. Petri Dumja vinte dyherë një javë, interesohesh për jetën e ushtarët. Po. Për neve, për oficerët, për halët tona. Bro. Dyherë një javë. Edhe Charlie... Charlie Hipur edhe shëstiste gëmë, kurse aty e shfutur, të objekti e shfutur me Charlin, brënda në tunel. Si a bënit me aerin, komandant? Kishim tuba gome edhe me ventilim. Do më thënë këto është gjatë gjithë gjatësisë së tunelit. Së qarje së tunelit. Hapin sepse dinamiti nuk dilte.
Zdilte era. Po kishte në një hapsir që komunikonin njëmë tjetë edhe dilte shpet. Po si do qoftë nuk dilte shpet. Edhe ndizim kompresor dilte ajri. Edhe një shkrem se po të ndezësh këtu dhe rjera, jo më atje që është dinamit. Pa atje dinamit, e pështirë. E pështirë. Kush ja u dha urdhrin për ndërtimin e objektit 07, bunkart njëshit? Kush e solli urdhrin? Qeveria e solli, apo shefi shtabit, apo... Jo, në tani, këte ishin, ishte instituti projektimit. Instituti? Instituti projektimit, aji, e ngarkojmë ne, si dhe ty në ngarkojmë ne, si batalion, për hapjen e këti objekti. Dhe u hap, nga zoti, hap batalioni. Zoti Mojsiu, vinde? Pa tjetër, pa tjetër. Ruaj nga më të mirat, ishte shumë autoritar, njeri i jashtëzakonshëm për punë, i donte oficerat, i kritikonte njëri tjetër, por kurrë në kurrës nuk i lëshoi oficerin. Çfarë gabimi kishte bërë oficeri, aty në atë e të lëndiste me atë fjallën e ashtu, por a i ruante shumë oficerin. Komandant, si ka mundësi që për 3 muaj të hapet ai shpejt gjitha jo hapësirë? Për logariti, logarit, disa ishin 4-5 hyrje. Po. Për na 8 veta, po. E thonë 24 veta. Po. Në turnë. Logarit e ti, sa ban? 24 këtu, 24 këtu, 24 këtu, 24 këtu. Si bleta aty. Si bleta. Në atë ditë, pa pushim fare. Rinit atje, ju? Jo. Kishte raste që kishte në një avari, në një problem një tjetër, edhe jo vetëm, po kishte oficerat e tjerë, kishim oficerat të mrekullueshëm, Biku Shvezu. Ishte Minella Prifti. Minella Prifti, e? Po, ishte një meko, po. Kam një letër prej jush që është një arkive gjallë, dhe sa mirë që ju e keni ruajtur, sepse ne nuk i ruajmë letrat përgjithsisht. As nuk mbajmë shënime. Edhe ç'është kjo letër? Ç'a tregon? Më trego pak, të lutem. Më thuaj pak. Ky është proces verbal kur unë jam transferuar nga batalioni i sigurimit dhe kam shkuar në Palermo. Ah. Kam lënë dokumentat që disponoja për këtë objekt. Kam lënë dokumentat. Dhe aty janë projektet që unë kam dërzuar në sekretarinë sekretet të repartit 6802, ose si që thoshin batalionin sigurimit. Janë objektet me fleta, me numra, me të gjitha gjërat. Do më thënë me numërin arshives të protokollit. Edhe kam dërzuar, por fatkesisht është zhdukur koka e proces verbalit që kam dërzuar. Në fund e është firma e dërzimit. Po, po, është firma, shumë e bukur, shumë e bukur shkrimi juaj. Shefi sekretari sekrete që i dërzoheshin një Gjej Davidi, ka qenë për atë të ju. Këto dërzoheshin në ministri, apo aty të ju? Tek në sekretarin sekrete tonë, sepse vinin në instituti i projektimit, që të merë një gjërë. Vish sekret. Flete e projektit ishte sekret. Një flet projekti, jo projekti, që kishte disa fleta. Po një flet ishte shumë sekret. Edhe do të, pa tjetër do të protokollojsh, edhe mund do të mirja, atë. Edhe të më mbigiste, unë shkojnë të duke, shkojnë të vendute. Po shoj që, do më thënë, ju këtë letër e keni dërzuar kur do lëviznit, apo jo? Kur ika, e dërzova. Kur ikët në Porto Palermo? Kur ika në Porto Palermo. Pra, si të thuash ju i dhatë shtetit, ose në të mirë të punës uaj, qar kishit ju, gjerë në atë tonë në dërzim, dhe qa dërzuat po prap ju? Po. Edhe shoj që ka këshu gjëra specifike. Objekti nr. 4, pjesa nën strukturore, 0126 fraksion 1, rruga nr. 4, pjesë ndërtuar. Qarë është tetoja? Tetoja, parku. Parku. Skema organizimit të punës, planimetria e sistemimit, specifikimi armaturës hekur pjesërisht, kolonat shtes, planimetria e gërmimeve, kapriatat e tunelit. Po, se betonosh, po, ishin centina hekuri, po, edhe këto për të dhenë
shpejtësi. Po. Na i montoi Drego Qela neve këto, inxhinieri Drego Qela. Pash me Agron Baçarin, mos ta harrojmë edhe këtë se ka qenë një king usta. Montoshin hekurat dhe vinim të rasa shpejt e shpejt neve. Dhe pas ne kishim një pyk në fund. E hidim pykën, ulish kjo element, kjo centina. Kupton centin kjo është këto, arke, në masin e përbërjes së objektit, hidim shkulsha edhe i vizim ato të rasa. Bjenim, po është, ku betononoshim. Kur betononit, po një shef i genio si ju, në atë kohë, që ju dha detyra për të hapur objektin 07, ose bunkart njëshin sot, gjatë kohës që gryenit kodrën, ose malin, ose atë pjesë të tokës, nuk kishit frikë kur punonit brënda? Apo ja kishit marrë dorën këtyre gjërave dhe... Po, beshë monotone e gjërat. Po. Shkoj aty e nuk... Vetëm që kojnë e... Në radhë parë njerë, Gjorgji, bashkë me Iso Ismailin, ishin dy që muarë këta në patronash, këta 100 ca ushtarë që u hapa atje. Në radhë parë hyni këta në fillim. Të dy oficerat që konin gjendjen njërën tjetën. Kërë Gjorgji ka qenë... Nuk di që ati them. Nuk di që ati them Gjorgjit. Se ka qenë jashtëzakonisht punëtor, por trim i ka pasur të gjitha cilësit. Jo vetëm këtu tek neve, ishte ashtu vetë një tjetër. Po edhe në Palermo kur e gjeta unë Gjorgjin. Gjorgji është njëshi i Palermos. Le të thoj kush doj, është një nga punëtorët më të mirë. Më të mirë. Pas andaj shkoheshin edhe me topograf, sepse kishim... Ushtarak? Jo, topografi. Topograf, oficer, topograf. Se kishim frikën e devijimit, në vend shkonim kështu, po, mund të shkonim drejtin tjetër edhe... Po. Jo vetëm kaq, por shiko çfarë rreziku kishte pas andaj. Se ishte një rrezik. Kjo se ne devionim, do bësh më e madhe sipërfaqja e objektit, edhe do të rreziku ishte më i madh në hapje. Edhe betonim më shumë pastaj. Atë mund ta mbushim, po sidoqoftë nuk duhet të devionim. Edhe ishte me topograf. Shkon te topografi jetë e drejtimi një tjetër. Edhe vazhdonim punën. Por Gjorgji ka të tjet. Nuk mund ta shoh, por ka shumë të tjet. Miri nderuar zoti drejtuesi Genios, do të kalojmë pak tani në Këshilla Tregtare dhe do të kthehemi përsëri me historinë tuaj personale në lidhje me Bunkart Njëshin, po edhe pak më gjerë. Kthehemi pas pak. Jemi rikthyer në studio me duket sikur e kam kolegë zotrin, sikur kemi punuar bashkë për një kohë të gjatë. A u angazhuan shumë njerëz të rëndësishëm në Bunkart 1, për shembull si Dimitër Despoti? Po instituti i projektimit po si. Të gjithë, e kishin... Po thuajse të gjithë. Po thuajse të gjithë. Po thuajse të gjithë. Kur u bë përveç objektit Bunkert Arti, është bërë poshtë dhe një objekt i madh. Ju nuk e di, e dini, asë e dini, kjo që se, a ju bë për helikopterët që do të vinde për udhëheqjen. Është projektuar nga... Tunel, ha? Tunel, nga Koqo Serbë, një inxhinier i talentuar. Koqo Serbë, i cili punonte në projektim, në Institutin e Projektimit të Ushtrisë, bashkë me shefin e vetë, e ndjeri Lavdosh Dule edhe këj inxhinier, kupton, kanë pasur sektorin e aviacionit këta. Edhe objekti është projektuar nga këta, këj objekt. Është 50 metra, 18 me 24. Duhet jetë më poshtë ajo të... është më poshtë. Të fusha, nuk është më lartë. Nuk është më lartë dhe ka jo. Të reparti ku është sot që e ka... Po, që e bukër arti. Po, këj është e reparti. Është e reparti. Interesante. Është e reparti. Ju, në fillim fare, e keni njësur punën në këtë vëndë? Pjesërisht kanë qenë. Pjesërisht. Jo të gjithë, se kjo është fotografi
më e përpara, por nga këta kanë dalë shumë njerëz të bile edhe kanë arritur në zëvendësministre. Ashtu ë, kush po, për shembull? Halil Hyseni. Më trego pak, me që ju shoqëroheshit shumë edhe ishte edhe në prezencën në praninë tuaj edhe Petrit Dume atje shpeshher. Si është puna e një pishine që donte ta ndërtonte Petriti këtu? Po, ka qenë një pishinë rreth 25 metra e gjatë, shumë. 8 metra e gjerë me 4 kursi. Olimpike? Po, dai u, nuk e di se është olimpike. Thelësia atje ishte 4 metra në fillim me ato me dallgëzime. Jo, jo, këto që hidhin trampolinën. Trampolinën. Trampolinën, ishte trampolinën me, edhe trampolinën me dy kate. Edhe lart edhe poshtë. Po ishte 4 metra thellësi uji dhe 2 metra ishte në fillim. Në fillim, derisa ulesh. Po, kjo, kur vajta në fillim oficer, se në fillim unë kam qenë në shkollën e bashkuar. Po. Shefi gazemimit, shkollës e bashkuar, pasi mbarova shkollën. Më mbajti shkollën e bashkuar. Edhe si shef gazemimi. Kur më erdhi urdhri i transferimit, prezantoj ka një histori edhe kjo punë. Shkova në batalion sigurimit. Nuk e prita mirë, e vërteta nuk e prita mirë. Që është ky batalioni këtu? Po, po. Ky që kemi në foto. Po. Nuk e prita mirë. 67 jeni këtu komandant. E jam 67 aty. Nuk e prita mirë, po megjithatë u ambientova shumë lehtë. Ku vajt atje, më thotë komandant Dikua, thotë, do të furnizosh këtë pishinën me ujë. Po ku ka kjo vend furnizimi? Ja ka këtë, shikoj një tub gjysë poqe. Po, me këtë, thashu, kjo nuk furnizohet. Jo, dhe do të furnizohet. Komandant, dhe shdo gjemë të bëhet, me urdhe dhe shpo, kësë bëhet. Ti tani do të furnizohim në këtë. Po, atëhere, thashu, duham një tubacion, tubo, të dy polqe minimumi, thash. Mi po di ku nuk do në dinde që ishë një polqe. Hej, shë, jo. Qa janë dy polqe? Thash, dy polqe janë kaqë. E ja bëra unë afrësisht. Që të kuptonë dhe... Të kuptonë dhe. A i thjeri një nën oficer aty, një veli troci, një 2 metrë, sa i unë i vogël fare, i di janë të i kapterit unë, të gjurë i këtu. Më kuptonë dhe, veli urdhërë komandi dhe. Tha, jenë në dispozicion të ti, tha, inxinjerit. Se nuk thoshtë e inxinjer, po thoshtë e inxinjerit. E në regu, banë gjitë inxinjer, hajnë. Si a për fundimë, së në kalova dhe më për inxinjer. Si urdhën komandanti, dhe. Qa kërkon kë, tha, do zbatosh ti. Tha shumë veli e, na duen një 3-4 copë tupë, në kakje, tha shumë, të më venjë. Nuk e tha që veliut. Po mirë, tha, ti jej unë. Në merë makinën e 3-4 ushtarë këtë dhe shko në uzinë e traktorët. Atje se si i mori, dhe i mori vesh. Atë punë, për ta mi sjellë mua. Mi sjellë, shikoju në erdhën tupët. Erdhë tupët të thosh dhe këj, meri i funizoj. Po tali ku në që është bëjnë këto, të zgjit e këshu. Se do gjemë tupi, ku është tupi ujtë që... Atë në tha, veli, është të në antë muri tonë, kalon të një tupë. Edhe faktikisht kalon të një tupë, rreth diametri 30 me 30 cm diametri i tubit me tub gize. Gize? Po, kjo shkonte në Vora, në Durrës, nuk di se ku shkonte. Një ditë, prej ditës ka qenë pushim kështu, natën jep urdhër veliu, e hapim atë murin tonë aty ne, hapim e atë dhe e hapim e këtë tubin. E shikojun, tub 30 kjo, po të është bela kjo punë. Si të të bëjmë, si të të marim, kjo është ujë qeverisë. Urdhër, dikua, ishte e prera e punë. E hapëm ne me këtë tubin. Erdi veliu, në soldjet a ushtarë dhe njërë tjetër, i thash, hape këtu, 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 këtu. E hapëm atë. Ishte kjo ustaj, kjo lore, ishte një ustaj në topografi, se s'kishime se dhe hapërim të tubin, në dha një trapan mekanike, edhe në mësoj. Në mësoj, thë të hapënit pakte, por para se të hapni këte, duhet një fashet e madhe. Në mësoj me këte. Një fashet në mënyrë që të vijë këtë tubi. E nëse, muarëm ne, tërgoj një ushtarë këj
veliu, e soli këtë fashetën, e montuam, si shna tha kë ustaj, e që pua me këtë trapën, po nuk do t'a i keni, tha, këtë pjesën që keni rrethuar me punto, do t'i bini me një daltë, tha, edhe do montoni, i bëri me një saracines, këtë yrneve, asaj faqores. Nuk solli presion ajo, komandant? Ajo dha një presion rrë 30-20 në dhërë pjetë, ku e që pomne. E po mbyllëm atërë, se e montuam një saracinesk dhe mbyllëm. Montuam tupët, u gëzua, digua, një tjetën e se cila i mërëj, erdi Petri Dumi aty, një tjetën, mi, po kjo ishte pashtruar me flaha. Ishte dhe? Jo, brana ishte shtruar, po lartë. Lartë anash? Si përfoj që një e pishinës ishte pashtruar me flaha. Je burë dhe digua, ndërtosh, Palati sportit Aslan Rusi, partizani. Edhe je pur dhe dikua, thot, këti veliut që mala mosi agjutant, këtë veliur, unë i vogël, po veliut dy vetra. Je pur dhe këti, thot, ku shkojnë batalionit, makinat e batalionit që të marit plaka në Josif Pashku, se ne kishim repartin, mund qoshet të kalon rruga për në Josif Pashku. Josif Pashkus. Do t'i kresh dy makinat e batalionit, thot, se kam vajtë për të marrë plaka. Do t'i kresh këtu. Si urdhroni, thaj, diskutojsh urdhjit, digues, qa bën? Mirë dy ushtarë, ju vë helmetan, automatikun, edhe në zirë aty më rrugë, erdhen këto dy makinat. Erdhen këto, i thotaj, ndalë, këtheu këtu branda. Rëtë u këthjën ato, shkarkuam plakat në shpet, për 5 minuta, se ushtarë ishin gjikant, ishin... Të të mërshëm, ikë makinat e mojë vesh, ta që themi Elko Aktek, ishe shepi gazemimit të ushtërisë. Edhe raporton, këj thot, dikua më ka marrë plakat e Palati Sportit Partizani, thot, do kemi mungese një atjeti, thot, Petri Dumës, se ishte edhe interesuar Petri tip edhe për Palatin e Sportit. I thot, dikua, e thret dikun, i thot, po e thot, i ka marrë, thot, plakat, po të shtoj pishinën e, ti e vetë, thot, që janë pashtruar, i kelem pashtruar këto. U bjullaj e sap, u shtruar plakat, u doli pishina, një tjetër. Po si përfundim në ajlamat pishin, sepse ikëm të këpungar arti. Ka pasur e të gjera tila. Keni qenë në kohën kur u hap, kur u inaugurua Bunkart Njëshi? Ku ishit në të kohë? Ju thyrën? Jo. E ke parë objektin dhe më pas? Unë kam vajtë një herë, ku më ka ardhë një dy... Kardonipi në Greqia me një dy profesor, edhe kam vajtë njerë. Ke shkuar tani në demokraci, dhe më thëmë. Po, tani kam vajtë. Ku që kur u hapë, e diri më pas, jo, vetëm në demokraci. Jo, isha, më për para, po, kam qenë, kur u be, po jo një inaugurim. Qërë? Shiko si ka qenë puna. Aty eshi Godin. Po, sa deri nga i tuneli, po. Forë bëja, Godin, ka qenë më për para se të besh objekti. Objekti, njësi e gjelëpër. Aty ishte një kaldaje që funizonte këtë godin. Qartë. Dhe sprusatorët e kjo kaldaje nuk punonte. Kurse për të verë në funksionim këte, thire mje inxinjer, a i ishte ka qenë në ministri, këpëton i Jani Obdari, një inxinjer i talentuar. Edhe erdi aty, si është puna i kjusit e, këtë thamë një nuk punon kaldaja. Si së punon e, ku hapja të katalogu një atje, mërja dhe sprusatorët, i reguloju, punoja, por ne nuk dinim. Edhe u regulua. Atje ishim një, po thuaj që në instituti ka qenë, në drekua qela ka qenë, kemi qenë një pjesë, e kemi pare dhe objektin e një tjetën. Ishim putëm, po kura është bera inaugurimi, unë nuk kam qenë. Të me thënë nga qeveria i gjenë tjetë, unë nuk kam qenë Palermo. Do ndalim edhe të Palermo, ndërkone po e shojim Bunkart Njëshin edhe të ekrani i televizorit tonë Lura. Më thoni pak, po gjatë kohë së sistemi të shkuar, funksionon të Bunkart Njëshi, objektit 07, ishte për stërvitja, po ishte në gjendje printje... Ka funksionuar. Ka funksionuar, e? Ka funksionuar. A ishte për drejtimin e... Forcëve të armatuosërë në rras lufte, ka funksionuar. Ka qenë me dhomat, gjitha... Edhe në demokraci, kështu ka qenë? Edhe me ndërlidhje brënda. Edhe, zdo më thënë me ndërlidhje?
Ishte komandore nga dhomat. Nga një zyrë për të tyre? Jo një zyrë, jo vetëm një zyrë, por me kaninën. Me kaninën? Me kaninën. Më lidhni pak me kaninën, komandore? Më lidhni pak me kaninën. Do rrethoheshe objekti me armatimet të ndryshme në rast lufte? Ka pasur pozicione ku mund të rinin përveç helikopterve? Qendra zjarri nuk e di më vonë çu bë për atë objekt aty. Vetëm ka pasur brenda dhoma një se cili kishte dhomat si mas dara, si mas funksione edhe njën tjetër, ka pasur do. Por ndërlidhja ka qenë e vendosur në mënyrë më të përsosur. Do më thënë, i gjithë bunkarti mbaheshe me një kaldaj, e? Do më thënë, kishte sistemin e sajtë ngrohjes? Jo vetëm bunkerarti, por edhe godina atje më tërën, por kjo kaldaj kishte ardhur, ka stile pra të godin. Qartë. Sepse do vinde Bekir Balluku. Balluku, kjo e ishte më shumë heret, se Bekir kishte rënë në 74 në një tjetër. Kjo u bë pak më përpara. Kishte sepse je ishin portat kundër goditjeve të atomike një në tjetërën, kundër sistemi ajrimit, ka pasur punë të madhe, ndërlidhja, ndryqimi, edhe ndryqimi, kondicionerët për së ndaj një në tjetërën, ka pasur. A ishte e rëndësishme që objektit ishte sekret dhe te për sekret? Për shumë, kur ju filluat gryrjen e malit? Kështu thoshin, po sekreta një, sekreta e shku e di njerë, po pasaj po për dy, s'ka me sekret. A ti ishin 400 vetë ndërko? Po 400 vetë. 400 ishin ushtarë. Po teknika. Po ata që e skicuan teknika, po teknika. Po teknika, ishte teknika. Tjerë, oficere, inxinjere, një tjetërën që vinin, instituti, plus e saj në dëmkimit ushtarake punonin aty, se në thosh edhe kjo godina. Kishtë civila plot, punonin kishtë, nuk pareqin nga neve. Dalje të tira ka? Dalje emergjende të tira që mund të të nxirin diku tjetër jashtë, ose mund të të hedhin diku, ose mund të të nxirin, fjellat vjen si qenë këtë emergjenda që të nxirin ndaj? Ka qenë një, po u be, po nuk u be, u nuk e di këte. Ka qenë një dalje emergjende. Dalje emergjende ka... Sa të duash aty. Po për të dalë andema tanë, ka qenë projekt. Nuk e di u be, apo nuk u be. Ne nuk kemi hapur. Ju s'kemi hapur? Ne nuk kemi hapur. Të ngjashëm si ky në Shqipëri kemi? Çdo vend komandë, korpus e një tjetër, ka po më të vegjel. Më të vegjel. Më të vegjel. Jo të këtil, të kësaj masë. Si e vlerëson sot, si një gjë e domosdoshme, apo si një gjë që sa mirë që e kishim dhe sot e kemi në një formë tjetër? Unë nuk di të them gjë për këte. E vlerëson si një punë koti, të bërkot, apo... Jo, unë nuk mund të vlerësoj si punë koti, sepse ajo për një ditë të keqe... Duhet. Duhet. Nuk mundet të flasë se ishte keqe e shumë. Nuk them. Po në Porto Palermo, komandant, me qaj keni qarë ato burët e malit? Porto Palermo është një objekt... si të përdi që atëm është një gjikant, edhe ta mendoj që si është punuar me këto mjetë që ka sot, edhe si është punuar atëre, është e pabesushme. Po si u qarë gjitha i malë, me qarë? Aji, me ushtarë është qarë. Me ushtarë? Me ushtarë është. Me dinamit? Po, me ushtarë dhe me dinamit. Dhe, në fund fare, në basi është betonuar harku, është hapu me promeksë. Kje kemi pasu nere. Promex? Promex. Makineri? Makineri suedeze. Shë? 4 copë kishte Republika jonë. 2 kishte Intercentrali Fjersës dhe 2 kishte Ushtria. I kishte Gjeni, ha? 2? Gjeni, Ushtria, repartion. Të më dha, komandant? Gjigande? Po, gjigande... 2 kate? Sa? Si këto që janë tani. Po, që bëjnë tunelet... Që bëjnë tunelet. Po, ajo tip. Një kate i një ushtë. Po, aje ishte me 4 krak ishim neve, po kishte një personel të gogja të mafë. Kishte manovator, kishte elektricist, kishte minator, kishte makineri, kishte kompresor, pompist, kishte tjitha elektricist, kishte kompleks
ajo që punonte. Ajo hapi gati për 2 vjetë e gjysmë, 3 vjetë vajti promeksi aty dhe u shkuam në shëngjim pësënde. Kemi hapën objektin e shëngjim. Keni bërë dhe shëngjimin, e? Po, objektin e shëngjim e shëngjim nga objektin... Ato të silurve? Më të bukur dhe më të mirë, për mua. Shishi. Po, kushe Himara është gjekant... Për qarë do të shërbente e shëngjini? Ju keni punuar vetë atyre? Po, për katë silurust. Do të strehoheshin në të? Po, streho, u strehuan katë silurust në shëngjin. U bërme, është bërme me të gjitha detajet. Me furnizim karburanti, me furnizim ujë, me furnizim silure, me dok, me të gjitha. Tani nuk e di, është se është. Është mbyllur, është mbyllur. Di që për të Palermon, po? Qimentoja është marrë në Zvicër, nga Gon Gjadri dhe nga Alfred Mojësiu. Unë di vetëm këte, që Qimentoja e Porto Palermon është me bakër, CU, është e përzirë me bakër, në mënyrë që të kishtë edhe forcin, por edhe nga Kripra dhe njën tjetë dhe mos... Mos të prishesh. Këtë di unë, që është Qimento, Portlando, një diçka e tillë, që se më kujtoj e ta një e fort. Ju kuptova. Se ka kaluar kaq vjetë. Kam edhe një pyetje tjetër për para se t'a lë shikuesin për një material plotësues në lidhje me Bunkart 1-shin. I keni shërbyer këtij vendi dhe keni bërë punën tuaj me ndershmëri. Me sytë e së sotmës, kur i ktheni pas edhe shikoni të shkuarën tuaj, si ju duket gjithë kjo punë në shërbim të Adeut, që sot fatkesisht edhe është zhbërë? Se keni punuar në vepra shumë të më dha? Po, tani... Kjo ka qenë bikurrizin e popullit. Nuk mund të them gjë. Nuk mund të them. Nxjerrjen e dherave dhe të produkteve të tjera që gjendeshin brenda në Bunkart, një nxjerrit me shina apo me karroca? Kishte edhe shina. Po, edhe me shina ka pasur me dekovila të vegjël. Dekovila. Dekovila. Dheshin, ishin e mirë të skreperi, pasaj që në një distancë. Po. 300-400 metra. Ka ndruar jetë njeri në ndërtim të Bunkart 1-shit, ose të objektit 07? Një ushtar, në është... Vrarë. Vrarë, por jo në objekt. Qartë, si? Jo në objekt. Shiko si ka që ndruar këtu. Hapë është kjo objekti madhë, që i për helikopteret. Po. Edhe në fillim hapëshin me tre galerit voglja kemi hapur. Këtë të nati. Në këtë moment, bje një shi. Mi po këta nuk punuan atje, faktikisht edhe ikin ushtarët. Për të nga e mbukë, një diçka e tjilë. Rashi, të atin që a bëjnë të futin në një stre. Kë ushtari futin në një stre. Nuk shkon me të tjeret, për futin në një stre dhe rri. Aty, këtë lagjes, shkëputet kështë, jashtë objektit. E zëkëtë në në vete, me fail, ishte nga Korqa. Ishte që të anim kujtojt, në gjuna, një familje, pukarenjsh, edhe, ja të shuam, djalin 20 vjeç. Gjuna, ushtar. Ushtar, kjo ushtar ka qenë atje, të kënë, jo. Jo të tjerë. Kurse për atë është folur dhe kam parë, ndofta nuk është pylloj emisioni, por më vjen keqë për disinformimi që bëjnë për Palermo. Jo amë ranë qëndër ushtarë e njërë, se shë vërtet, absolutisht jo, absolutisht jo. Nuk e ranë, jam ranë dy punëtorë, e vërteta, një punëtor në e shvrar në, jo mua, në mua, shvrar një shoku tonë, po i promesit, i ekipazhit të këti grupi, e shvrar një, dhe një i ndreko qëllës, i reparti tjetër, ka zëngorendi. Plus kësaja, me sa di unë, janë vrarë dy ushtarë me një i tjetërin. Plus, po, dy ushtarë me një i tjetërin, dhe një ushtarë që në unë bëta e u varë. Për arsyet të pasojnë të vetë. Do më thënë, rreth 5-6 veta, jo aqësa është bërë... Në ndërtimin objektit 07, që përshojme tani në ekran,
Kanë marrë pjesë edhe civil, apo vetëm ushtarak ishin gjithë? Civil, ventilimin, elektrikun, hidraulikun, një civil, ishim specialist. Jo vetëm ushtari, ishte vetëm për të hapur. Kishte edhe ushtar. Që mbani këta civil, po, kishte ushtar. Që mbani pëndim se njërë tjetër. Po. Pa tjetër. Pa tjetër. Jo, është i kabli, jo, të njërë tjetër. Të gjitha, kishte edhe ushtar. Po kryesisht i ka instalimi, betonimin e ka bërë, Milto Kosova, një oficer. Gjatë kohës që punonit ju atje, kush vine tjetër përveç Petrit Dumës? Alfred Mojsiu. Mojsiu ishte i pranishëm shumë. Mojsiu. Vinte Mendu Backa. Qa ishte Menduja? Teritori përgjishmi i Gjenjës. Gjenjës. General. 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 Tjetër? Vinte të projektimit. Po në këta të udhëheqjes lartë, këta kanë ardhur. Menduj. I kishit të pranishëm pra gjithë mua atje. Këta ishin... Edhe jetonin me hallet tona, jetonin me hallet tona. Ishim një pjesë. Ishim një pjesë. Mirë, të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit për juve. Nëse do të më thuash dhe diçka për para se të mbyll, je i mirë pritur, më thuaj. Faleminderit për respektin tuaj dhe për këtë televizion. Faleminderit, është shumë kënaqësi që ndave me mua këtë eksperiencë të gryerjes, pra të futjes të Gjenjove për herë të parë brenda këtij tuneli shumë të çuditshëm edhe të fortë që gjendet në Tiranë dhe të paktën e kemi një atraksion turistik nga më të bukurit që është edhe rrotull në territorin tonë. Po, i bërë edhe Bugerar dyshi. Po, edhe dyshi, ju keni marrë pjesë të dyshi? Po, shikoj tani unë, edhe këtë dyshi, po ta shikosh, po, unë kam marrë pjesë, po unë bëja ministrin e mbrojtjes, ku është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Po. Dhe kemi punuar bashkë me Arkilet Sacen, nuk e di, ka qenë shefi qenjës e gardës, kemë punuar aty, sepse aji tunel vjen nga opera, nuk e di tani, zënë se zënë, nga opera vjen e në Ministrinë Brëndshme. Kjo se unë kam lenë pa dalë jashtë, eshte një, eshte se eshte, nuk di gjithë tani, po një metro nga më faqe muri të Ministrisë Brëndshme. Të Brëndshme. Do të dalë në bulevard se do lidhës me Ministrinë e Mbrojtjes. Eshte, po nuk eshte, nuk e di tani. A nuk kam e hyrë asë njëherë. Edhe të bunkar dyshi keni bërë gërmime, po? Po, jam bërë punime. Jo vetë punime, po këmbëri me Arkelen, këmbëri me dhe... Unë kënde një piesë, donde dy baromina, donde një diçka, jepnim një i tjetin, kontrolonim me një i tjetin. Plus asaj kam punuar e ca ushtartana atje. Edhe një pjesë e ushtare... U rrethua i gjithë vëndi komandant? U rrethua i gjithë hapsira nga Sipër? Jo. Jo, fare, pare si, në? Zdi dhe njeri i gjithë që bashkë. Po si i nëzirni të dherat, gjërat? Kollaj fare. Kollaj fare? Po, me Dekovil. Po, e merë dhe në fund. Kollaj, si shtë në mes të Tiranës, në mes të qëndrës ndërtua, jo? Pa e parë njeri fare? Pa e parë njeri. Ishte toke fort, apo jo? Kështë të argjile, kështë argjile, ishte. Ishte bile, ku bëm këtë ministrinë e rene, ishte kryetar, arkitekti Tiranës, ishte Faik Ali Mehmeti, ku bëm këtë ministrinë, edhe kështë mi problem aty, sepse do thelloshën rreth një 5 metrë, po ne nuk në lanë të thellonim dhe një 5 metrë, sepse kalon të një kanal, kolektori kryesori Tiranës, që shkon në fushë aviacionit. Po të qikosh ke rruga me slim shyë, do me dhe të gjykata e lartë dhe ke Ministrija Mërëjtë, do me dhe kryzimi. Ishte konektore. Janë disa puseta në qose. Po, ka shumë puseta nga Sipër. Mua atje kalon kolektori. Mu të semafori është bilës. Kalon kolektori kryesori Tiranës, ka kaluar. Po, qartë. A u bët tjetër, a su bët tjetër, me këtë nuk di. Po, ka kaluar. Edhe ne kishim halë, mi po... Dimitri ka qenë gjithmonë... Dhe spoti. Dimitri dhe spoti. Edhe e thoshe pritë, të studiojmë, të mos ngutemi. Mi po ushtarakët i kanë një që kjo, o të kështuo, o s'ka se
nuk ka mundësi, do bëhet se s'bën. Edhe aty na thanë që këtu kalon kolektori kryesor, po do ta shikojmë. Faktikisht, Faika Limirimeti na dërgoi një inxhinier Tërshanën, me emrin nuk më kujtohet. Ky faktikisht ishte marrë me stadiumet. Por arrieti nën toksor, ky e zotëronte, e dinte. Edhe vjen aty te ministria e na thotë që ju nuk do gërmoni thot më shumë se 5 metra, sepse nën distancën nga këtu ku jemi ne dhe poshtë janë është kolektori kryesor. Ujrat. Ujrat. Edhe po ta shikoni prej këtu dalin filan vend edhe shkojnë në drejtim. Mirë, kështu vepruam, e hapëm atë, e hapëm 4 metra gjysë. Nuk e quam 5 metrë, montuam edhe një dy pompa për çdo eventualitet, sepse ushtare që mund të begabim, mund të qaj në i gjenë, i tjetë edhe dhe mund të dalë dhe rujë në gjenë bilaja me këto punë. E hapëm atë. Të falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit për jush. Ju lë tani me një material të përgatitur nga unë, lidhje me Bunkart 1-shin, do të flasim edhe për Bunkart 2-shin një ditë tjetër, megjithëse morëm spundon edhe nga komandanti për ta bërë një temë për të dhe ndër të tjera na takon ta bëjmë. Shihni një histori përmbledhëse të shkurtër rreth Bunkart 1-shit dhe gjeni vend të mbroni kokën herë tjetër. Natën e mirë. Si pas të dhënave online të Bunkart 1, ai është një muzej që ndodhet në periferi të Tiranës, i ndërtuar në një bunker të madh anti-bërthamor, e që ofron një përvoj unike historike për jetën turistike të Tiranës dhe Shqipërisë. I inauguruar në vitin 1978 nga ish diktatori Enver Hoxha, në emrin Objekti 0774, Bunkart 1 nuk është thjesht një muze, por është një udhëtim në kohë ku veçanës historike, aty gjenden sot instalacione artistike. Ky muze, përveç se tregon historinë nga lufta e parë botërore deri tek periudha e regjimit komunist shqiptar, gjithashtu respekton dhe promovon biodiversitetin natyror përreth. Hapësirat e jashme të muzeut janë rrethuar nga natyra e paprekur, duke krijuar një harmoni të veçantë midis historisë dhe mjedisit që e rrethon. Në Bunkart 1, vizitorët kanë mundësin të eksplorojnë jo vetëm të kaluarën e Shqipërisë, por edhe bukuritë e natyrës që rrethojnë muzeun. Muzeu Bunkart 1 është ndërtuar në një bunker nëntokësor dhe përfshin 5 kate me plot 106 dhoma, duke mbuluar kështu një hapësirë prej 3000 metra shkatror. Ky bunker u ndërtua gjatë regjimit komunist Enver Hoxhës për të përdorur si vend strehim në rast lufte. Bunkart 1 është një nga atraksionet më të vizituara në Shqipëri dhe ofron një pasqyrë të gjallë të historisë së vendit, veçanërisht periudhën e komunizmit. Projekti Bunkart ka filluar në nëntor të vitit 2014 me hapjen për publikun të Bunkart 1. Ekspozita video muzeale e ngritur brenda bunkerit atomik të diktatorit Enver Hoxha në periferi të Tiranës vazhdon më pas me hapjen në 19 nëntor të vitit 2016 të Bunkart 2 në qendër të Tiranës. Ndërkohë që Bunkart 1 i dedikohet historisë së ushtrisë shqiptare komuniste dhe jetës së përditshme të shqiptarëve gjatë viteve të regjimit komunist, Bunkart 2 rindërton historinë e Ministrisë së Brendshme në Shqipëri nga viti 1912 deri në vitin 1991 dhe zbulon sekretet e sigurimit, policia politike, që ishte armë ashpër persekutimi e përdorur nga regjimi i Enver Hoxhës.
Ideator dhe kurator i përgjithshëm i projektit Bunkart është gazetari italian Carlo Bolino, ndërsa stafi i kërkimeve historike udhëhiqet nga gazetarja Admirina Peçi. Vizitorët në Bunkart 1 mund të mësojnë rreth periudhave të ndryshme historike, nga zbarkimi i Italisë së Mussolinit në Shqipëri më 1939 deri te diplomacia e luftës në vitet 1941-1945, pushtimi gjerman dhe rezistenca shqiptare deri te vendosja dhe përmbysja regjimit komunist më 1990. Për të eksploruar plotësisht muzeun Bunkart 1, do t'ju duhen të paktën 1 orë. Bunkart 1 është ndarë në dhomë ku të gjithë udhëheqësit e shtetit kishin hapësirën e tyre të dedikuar. Duke qenë një bunker nëntokësor, temperaturat brenda muzeut Bunkart 1 janë më të freskëta se jashtë. Prandaj, është e këshillueshme të merrni me vete diçka për ta hedhur në krahët tuaj. Tashmë, të dyja muzeumet Bunkart 1 dhe Bunkart 2 janë ndër qendrat turistike më të vizituara në Shqipëri. Kjo edhe për shkak të formës së tyre të veçantë.